Disa të vrarë, shumica nxënës nga një sulm armëzjarri në një shkollë në Rusi. Izraeli ndërmerr sulme ajrore në përgjigje të breshërisë së raketave nga militantët palestinez drejt Jeruzalemit. Shtetet e Bashkuara autorizojnë vaksinën Pfizer-BioNTech kundër koronavirusit për fëmijë të moshës 12 deri 15 vjeç. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Keita Kostreci. Në Shqipëri, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi sot se zgjedhjet e 25 prillit ishin një masakër elektorale dhe rezultati i tyre nuk do të njihet kurrë. Ai nuk dha ndonjë deklaratë të qartë nëse deputetët e PD-s do të hyjnë ose jo në parlamentin e ri. Ministrat e çështjeve evropiane u takuan sot në Bruksel për të diskutuar holësitë e një certifikate për COVID-19-ën që Bashkimi Evropian synon ta fusë në përdorim në qershorë. Dhe pas gati një viti mbyllje për shkak të pandemisë, 8 muzeumet të organizatës Smithsoni në Washington dhe për rreth ti, por i hapen këtë muaj, një lajm i mirëpritur nga vizitorët. Një person i armatosur sulmoi një shkollë të martën në mëngjes në qytetin rus Kazan, duke shkaktuar vdekjen e të paktën 8 personave. Zyrtarët thanë se autori i sulmit është arrestuar dhe policia ka hapur një hetim penal ndaj tij. 7 nxënës të klasës së 8, 4 djem dhe 3 vajza, si dhe një mësues humbën jetën. Zyrtarët thanë se 21 të tjerë, 18 prej të cilëve fëmijë, ushtruan në spital. Disa prej tyre ishin në gjendje të rëndë. Media ruse tha se ndërsa disa studentë ishin në gjendje të shpëtonin, të tjerë ishin bllokuar brenda gjatë incidentit. Më në fund të gjithë nxënësit u evakuuan në qertet e kopshtet përreth, ku u morën nga prindrit. Autoritetet vendosën menjëherë masa shtesë sigurie në të gjitha shkollat në Kazan, një qytet 700 km në lindje të Moskës. Rustam Minkanov, guvernator i Republikës së Tatarstanit, kryeqyteti të cilit është Kazani, tha se terroristi i arrestuar është 19 vjeçar dhe se po zhvillohet një hetim për ngjarjen. Media ruse tha se autori i sulmit ishte një ish nxënës i shkollës. Presidenti rus Vladimir Putin shprehu ngushëllimet e tij për familjet e viktimave dhe uroi shërim të shpejtë për të plagosurit, duke urdhëruar qeverinë t'u jepte gjithë ndihmën e nevojshme. Zoti Putin urdhëroi gjithashtu kreun e gardës kombëtare të Rusisë, Viktor Solotov, të rishikojë rregulloret mbi llojet e armëve të lejuara për përdorim civil. Duke komentuar për sulmin e hakerave ndaj tubacionit më të madh të naftës në Shtetet e Bashkuara, presidenti amerikan Joe Biden tha se Moska mban përgjegjësi, megjithëse nuk ka prova për rol direkt në sulmin, që sipas agjensive amerikane të zbulimit është kryer nga banda Dark Side. Ndërkohë Kremlini mohoi aludimet se ka lidhje me sulmin. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden tha se nuk ekzistojnë prova që e lidhin në mënyrë të drejtpërdrejtë qeverinë ruse me sulmin kibernetik të një grupi me bazë në Rusi që kishte në shënjestër tubacionin më të madh të transportit të naftës në SBA. Të hënën gjatë një konference shtypi, presidenti Biden tha se do të takohej me homologun e tij rus. Do të takohej me presidentin Putin. Deri tani nuk ka prova nga agjencitë tona të zbulimit për përfshirje të Rusisë, ndonse ka prova se sulmi erdhi nga Rusia. Ata kanë përgjegjësi të merren me këtë, tha zoti Biden. Ndërkohë, një zyrtar e lartë e sigurimit kombëtar të shtëpisë së bardhë tha se agjencitë e zbulimit po punojnë për të përcaktuar nëse hakerat e tubacionit kanë lidhje me qeverinë ruse, gjë që është mohuar nga zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Ai i bëri thirrje Washingtonit që të rrisin bashkëpunimin mes dy vendeve me qëllim të përmirësimit të sigurisë kibernetike. Ne mendojmë se bashkëpunimi në shkallë botërore dhe mes dy vendeve mund të ndihmojë luftën e përbashkët kundër sulmeve kibernetike, tha zoti Peskov gjatë një konference për gazetarë. Grupi që e quan veten Dark Side, një band ruse e krimeve kibernetike, tha përmes një deklarate se sulmi mbi tubacionin Colonial kishte për qëllim pasurimin e jo shkaktimin e problemeve në shoqëri. Deklarata nuk përmendte shumën e parave të kërkuara nga autorët e sulmit. Zyrtarë të shtëpisë së bardhë thanë se vendimi i takon kompanisë, ndërsa nuk u shprehën nëse tubacioni Colonial bëri ndonjë pagesë për grupin e hakerëve.
Kompania po punon me ekspert privat për të vlerësuar dëmet e mundshme dhe rikyshin e sigur të tubacionit në rrjetin e internetit. Incidenti shkaktoi rritjen e çmimeve të brendshme të naftës në shifrat më të larta prej 7 vitesh. Ransomware është një program që bllokon hyrje në një sistem kompjuterik derisa të paguhet një shumë e caktuar parash. Në një tjetër natë të gjatë, breshrit e pandërprerat të raketave nga militantët palestinesë të lëshuara nga Gaza drejt Jeruzalemit u pasuan nga një val tjetër sulmesh ajrore nga forcat ushtarake izraelite. Të paktën 22 persona u vranë në Gaza nga sulmet ajrore izraelite gjatë natës. Ushtria izraelite tha se 15 operativ të Hamasit dhe Gjihadit Islamik besohet si janë vrarë në sulmet ajrore, të cilat goditën qindra objektiva nën kontrollin e Hamasit. Ushtria tha gjithashtu se ishin plagosur 6 shtetas izraelit. Grupi militant islamik qëlloj me raketa të hënën vonë disa minuta pas skadimit të Afatit. Grupi kishte dhënë ultimatum Izraeli që të tërheqë forcat e sigurisë nga xhamia Al-Aqsa, si dhe nga një pikë tjetër e nxehtë e Jeruzalemit. Kryeministri i Izraelit, Benjamin Netanyahu, tha se Izraeli do të përgjigjet me shumë forcë. Këtë mbrëmje në ditën e Jeruzalemit, organizata terroriste në Gaza kaluan vjen në kuqe dhe na sulmuan me raketa në periferitë e Jeruzalemit. Izraeli do të reagojë fuqishëm. Nuk do të tolerojmë sulme në territorin tonë, në kryqytetin tonë, ndaj qytetarëve dhe ushtarëve tanë. Kush na sulmon do ta paguajë një çmim të lartë. Ju them se konflikti aktual mund të zgjasë. Ne nuk duam përshkallëzim, por kush zgjedh këtë do të përballet me peshën e krahut tonë. Yargish et nahat zroenu. Ushtria izraelite tha se 150 raketa ishin hedhur drejt Izraelit pak pas mesnatës, 6 prej cilave kishin si objektiv Jeruzalemin. Ata thanë se 10 raketa u shkatruan nga sistemet izraelite të mbrojtjes, nuk ka patur njoftime të menjëhershme për dëm apo viktima. Izraeli reagoi me sulm ajror drejt objektivave të Hamasit në Gaza. Zyrtarët në Gaza thanë se u vran 20 njerëz, përfshirë 9 fëmijë. Shtëpia e bardhë po ndjek nga afër situatën, tha të hënën zëdhënësja Jen Psaki. Ajo tha se administrata e presidentit Biden ka shqetësime serioze në lidhje me shkallëzimin e dhunës. Dhuna së hënës pason disa javë tensionesh në rritje dhe konfrontimesh mes palestinezve dhe trupave izraelite në Jeruzalem. Përplasja u shkaktua pjesërisht nga planet izraelite për të dëbuar familjet palestineze në një lagje në pjesën lindore të Jeruzalemit. Izraeli e konsideron të gjithë Jeruzalemin si kryeqytetin e tij të bashkuar. Nga ana tjetër, palestinezët duan që pjesa lindore e Jeruzalemit të jetë kryeqyteti i shtetit të tyre të ardhshëm. Shtetet e Bashkuara autorizuan vaksinën Pfizer-BioNTech kundër koronavirusit për fëmijë të moshës 12 deri 15 vjeç. Ky hap nga enti rregullator amerikan, Administrata për Ushqimin dhe Ilaçet, zgjeron programin e imunizimit në vend, ndërkohë që ritmet e vaksinimeve po ngadalësohen. Vaksina ka qenë në qarkullim në Shtetet e Bashkuara pasi siguroi miratimin për përdorim emergjent për persona mbi 16 vjeç. Javën e kaluar autoritetet njoftuan se kishin filluar procesin e miratimit për moshat më të reja adoleshente. FDA tha se po ndryshon etiketën që shoqëron vaksinën, duke reflektuar faktin se ajo tani është miratuar për përdorim emergjent edhe për moshat nga 12 deri 15 vjeç, ku përfshihen miliona të rinj. Kina thot se popullësia e saj arriti në 1.41 miliard dekadën e kaluar, niveli më i ulët i rritjes që nga vendosja e politikës së ashpër, një familje, një fëmijë në vitet 80. Byroja Kombëtare e Statistikave njofton se Kina pati një rritje prej 72 milion vetësh në periudhën 2010-2020, ose 5.38%, me rritje vjetore mesatarisht 0.53%, një rënje prej 0.04% në krahasim me dekadën e mëparshme. Vendi më i populluar në botë po përballet me një prirje shqetësuese të rënjes së popullatës në moshë pune, shoqëruar me një numër në rritje pensionistësh të moshuar, shkaktuar nga kufizimi i detyruar i lindjeve si mjet për të kontrolluar rritjen e popullsisë. Udhëheqësit kinezi lehtësuan këto kufizime në vitin 2015, por niveli i lindjeve ka vazhduar një rënje të qëndrueshme për shkak të kostos së lartë jetesës, mungesës së kushteve të mira të strehimit
dhe prirjes gjithnjë më të madhe për të përqendruar tek karriera më shumë se sa tek krijimi I familjeve. Në Shqipëri, kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi sot se zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit ishin një masakrë elektorale dhe se rezultati I tyre nuk do të njihet kurrë. Ai nuk dha ndonjë deklaratë të qartë nëse deputetët e PD-s do të hynë ose jo në parlamentin e ri. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi sot gjatë një tubimi në Durrës me përkras të opozitës se zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit ishin një masakër elektorale kur krimi organizuar tjetërsoi vullnetin e votuesve, ku Partia Socialiste shfrytëzoi gjithësisht burimet shtetërore dhe u bë njësh me shtetin ku ndodhi masivisht blerja votave për qeverinë apo bërja e pavlefshme masivisht e tyre. Që ky rezultat nuk do të pranohet kurrë. Dhe për kë mendon se 25 prilli është mbarimi betejës tonë për të siguruar dursakëve dhe gjithë shqiptarëve të ardhmen që meritojnë në vend të masakrës mbi demokracinë, mbi familjet e tyre, mbi bizneset, mbi të ardhmen e tyre, e ka gabim. Beteja jonë vazhdon e do të vazhdoj deri në përmbysjen e regjimit Rama Doshi. Zoti Basha tha se gjatë një viti opozita u ka dëshmuar me fakte institucioneve ndërkombëtare krimet zgjedhore të Partisë Socialiste dhe të Kryeministrit Edi Rama, ndërsa SPAK-u, Prokuroria Speciale dhe gjithë prokuroritë e vendit kanë 180 padi nga opozita për këto krime para dhe pas ditës së zgjedhjeve. Kjo sipas tij është një sfidë edhe për drejtësinë e re dhe për KQZ-n, ku opozita kërkoi pavleshmërinë dhe rivotimin në 9 nga 12 qarqe të vendit. Ndaj nuk do të çedojmë asnjë milimetër. Nuk do të humbasim asnjë sekond. Nuk do të lëm asnjë mjet, asnjë forum dhe asnjë copës energji dhe fuqi pa përdorur derisa ëndrrën e shqiptarëve për ndryshim ta bëjmë realitet, derisa Shqipëria të ecë sigurt drejt të ardhmes më të mirë për cilën investoi fuqishëm me 25 prill, ëndër cilën kemi detyrimin ta bëjmë realitet me gjithë forcën tonë përbashkët. Zoti Basha foli për vazhdimin e betejës politike në çdo forum, hapësirë apo mundësi, por ende mbetet e paqartë se çfarë hapi do të jetë Partia Demokratike në lidhje me parlamentin e ri, institucionin themelor ligjvënës së shtetit, por nga është larguar prej më shumë se 2 vjetësh. Po ashtu Zoti Basha na shkaloi edhe sot, ashtu si në daljet e pakta për mediat pas ditës së zgjedhjeve, në një koment lidhur me kërkesat e një grupi figurash të njohura të Partisë Demokratike, të cilët i kanë kërkuar dorëheqjen pas humbjes së zgjedhjeve dhe shpalljen e garës për kryetar të ri dhe forumet e reja drejtuese. Antari I kryesisë Fatbart Kadilli ka shpallur kandidaturën për kryetar dhe një grup tjetër politikanësh të opozitës, mes të cilëve ish presidenti I Republikës Bojan Nishani, deklaruan se Zoti Basha pati gjithkohon dhe mbështetjen e duhur për të siguruar një fitore më 25 prill, por nga paaftësia e tij ishin socialistët ata që fituan një mandat të tretë qeverisës. Megjithatë, kërkesat e tyre për dorëheqje të Zotit Basha vinë në një kohë kur mandati I tij rregull skadon në muajin korrik pas disa javësh, kur priten edhe hapa të tjera në këtë drejtim. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Autoritetet në Kosovë thanë se nesër pritet mbërrinjë një pako e dytë e dozave të vaksinës kundër COVID-19 përmes programit COVAX. Sipas zyrtarëve të Ministrisë së Shëndetësisë, në kuadër të kësaj pakoje do të jenë 38.400 doza të vaksinave të prodhuara nga AstraZeneca. Me mbritjen e tyre, Kosova siguron më shumë se 62.000 vaksina nga gjithsej 100.000 që janë premtuar për të në kuadër të programit COVAX. Kosova tashmë ka marrë një pjesë të vaksinave dhe nga Bashkimi Evropian, megjithatë mbetet vendi I fundit në rajon me numër të vaksinuarish. Deri sot në Kosovë janë vaksinuar rreth 29.000 vet, një shifër kjo shumë e ulët sipas ekspertëve shëndetësor, të cilët thonë se me këtë ritëm do të duhet një kohë gjatë për të imunizuar popullatën. Qeveria e Kosovës e ka shpallur përparësi luftën kundër pandemisë dhe është zotuar për vaksinimin e 60% të popullsisë deri në fund të vitit. Ministrat e çështjeve evropiane u takuan sot në Bruksel për diskutuar holësitë e një certifikate për COVID-19,
që BE-ja synon të afus në përdorim në qershor për të mundësuar lëvizjen e lirë të qytetarëve të blokut, ndërsa gjithnjë më shumë vende por i hapen. Por bisedimet mes Komisionit Evropian, Ligjvënësve dhe qeverive të blokut ende nuk kanë siguruar një marrëveshje. Materialin e përgatiti për transmetim korrespondenti ynë Besim Abazi. Bashkimi Evropian është në kërkim të një marrëveshje rreth një certifikate për COVID-19 për të rritur udhëtimet dhe turizmin gjatë sezonit të verës. Me fillimin e zbutjes së masave të rrepta për frenimin e zgjerimit të infektimeve, shumë qytetarë të Bashkimit Evropian po shqyrtojnë rezervimet e pushimeve dhe ministrat e çështjeve evropiane u mblodhën në Bruksel të martën për të vlerësuar përparimin e diskutimit për këtë çështje me Ligjvënësit Evropian. Një marrëveshje midis parlamentit dhe vendeve të Bashkimit Evropian kërkohet këtë muaj për të siguruar që sistemi do funksionojë deri në fund të qershorit, por disa çështje mbeten të hapura. Kur propozoi skemën e certifikatave në muajin mars, Komisioni Evropian tha se ato duhet të ndahen qytetarëve të Bashkimit Evropian që mund të vërtetojnë se janë vaksinuar dhe gjithashtu atyre që testohen negativisht për virusin ose kanë prova se janë shëruar prej tij. Ligjvënësit në vendet anëtare janë dakord për këtë, por parlamenti ngul këmbë që certifikatat e COVID-19 duhet të jenë të mjaftueshme për të lëvizur lirshëm dhe se vendet e bllokut nuk duhet të kenë mundësinë të vendosin kufizime. Kjo është një pengesë me që kontrolli i kufirit është kompetencë e vendeve anëtare. Ministri francez i çështjeve evropiane Clement Bon në tha derisa po hynte në takim se puna po ecën rreth certifikatës shëndetësore evropiane. Nous espérons que les travaux du Parlement Shpresojmë që puna e parlamentit dhe shtetëve anëtare do të çojë në një përfundim të suksesshëm në fillim të qershorit në mënyrë që kjo certifikat të bazohet në vaksinën për ndërtesat të mund të jetë plotësisht e përdorshme në fillim të sezonit të verës dhe të drejtojë udhëtimet në Evropë, tha ai. Ministri i Gjerman për Evropën, Michael Roth, tha se certifikata nuk është e rëndësishme vetëm për vendet e turizmit. Es ist für uns alle wichtig, weil es ein ganz bedeutendes symbol. Është e rëndësishme për të gjithë ne sepse është një simbol shumë i rëndësishëm që jemi në gjendje të veprojmë, të qëndrojmë së bashku dhe është një sinjal i qartë për lirinë e lëvizjes në Bashkimin Evropian, tha ai. Sipas parashikimeve të Komisionit Evropian, rreth 70% e popullatës së rritur në Bashkimin Evropian do të vaksinohet deri në fund të verës. Parlamenti gjithashtu ka ngritur shqetësimin në lidhje me çmimin e testeve për COVID-19. Në një rezolutë muajin e kaluar, ligjvënësit thanë se vendet anëtare duhet të sigurojnë testime universale të qasshme dhe papagesë për të shmangur diskriminimin ndaj atyre që nuk janë vaksinuar ende dhe do të votojnë në bazë të testeve. Se përket listës së vaksinave që mund të përfshihen në program, ligjvënësit janë dakord me propozimin e Komisionit Evropian që të gjitha vaksinat e miratuara nga Agjencia Evropiane e Barnave duhet të jenë automatikisht. Ata gjithashtu ofruan vendeve të Bashkimit Evropian mundësinë për të përfshirë edhe vaksinat e tjera të listuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për përdorim emergjent. Në pritje të një marrëveshje me shtetet anëtare dhe ligjvënësve, Bashkimi Evropian tashmë ka filluar të punojë në aspektet teknike të skemës së certifikatave. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi. Bashkimi Evropian ka pezulluar përpjekjet për të ratifikuar marrëveshjen tregtare që arriti kohët e fundit me Pekinin. Pezullimi vjen ndërkohë që rriten tensionet të rreth akuzave për shkelje të rënda të drejtave të njerëzit në Kinë. Marrëveshja gjithëpërfshirëse për investimet kërkoi 7 vjet negociata dhe më në fund u arrit në parim në muajin dhjetor. Evropa tha se kjo ishte marrëveshja më ambicioze tregtare që Kina kishte nënshkruar ndonjëherë, por ajo ende nuk është miratuar nga ligjvënësit në Parlamentin Evropian. Nën presidenti i Komisionit të BE-s tha javën e kaluar se përpjekjet për ratifikimin e saj janë pezulluar. Njoftimi vjen pas sankcioneve të vendosura ndaj Kinës për trajtimin prej saj të popullatës ujgure në provincën e Xinjiangut, që Shtetet e Bashkuara kanë cilësuar si genocid. Në muajin mars, Washingtoni vendosi sankcione ndaj disa zyrtarëve të Pekinit dhe Bashkimi Evropian bëri të njëjtën gjë, duke vënë në shënjestër 4 zyrtarë kinez. Kina u hakmor duke u vënë sankcione 5 ligjvënësve të Parlamentit Evropian. Në fund të ditës, ratifikimi bëhet në Parlamentin Evropian, pra në një farë mënyrë, zyrtarët që ishin objekti sankcioneve kanë qenë disi të përfshirë në vendimin për mos ratifikimin, thot analista e marrëdhënieve Kin-BE, Alicia Garcia Herrero. Analistët thonë se tensionet mes Kinës dhe Evropës rreth Xinjiangut dhe goditja kundër lëvizjes pro-demokracisë në Hong Kong nënkupton se ratifikimi marrëveshjes tregtare nuk duket i mundur së shpejti. Kancelaria Gjermanisë tha se marrëveshja nuk duhet të braktiset.
Pavarësisht nga të gjitha vështirësit që sigurisht do të hasim në ratifikim, kjo është me gjitha të një inisiativ shumë e rëndësishme që hapë reciprocitet më të madhë në qasje ndaj tregjeve tona reciproke, tha ajo. Marveshja synon të hapjen e tregut të madhë kines për kompanit evropiane, por qysh në fillim disa ligjvënës evropian e pan marveshjen si shumë të gapuar. Qasja në treg që merë Evropa nëse lexoni holësit e marveshjes, në fakt nuk është aq e madhe, thot analistja Alicia Garcia Herrero. Marveshja për investimet është një pjesë e rëndësishme në planet e Kinës për zgjerim. Evropa është e vetmja zonë e madhe e zhvilluar ekonomike ku Kina ende mund të blej kompani, thot zonja Garcia Herrero. Pekini po e nxit Evropën ta ratifikojë marveshjen. Kina është e gatshme të komunikojë dhe të bashkëpunojë me BE-n për realizimin sa më shpejt të marveshjes që popujt në të dy anët të përfitojnë, tha Wang Wenbin, zëdhënës i Ministrisë jashtme. Ndërkohë Bashkimi Evropian njoftoi këtë javë planet për të bllokuar kompanitë e huaja që kanë mbështetjen e subvencioneve shtetërore për të bler biznese evropiane ose për të bërë oferta për kontrata publike. Analistët thonë se kjo do të prekte kompanitë kineze të mbështetura nga shteti që kërkojnë të zgjerohen në Evropë. Ideja e një pagë bazë universale ku çdo qytetar do të merrte një shumë të rregullt të parash nga qeveria është konsideruar prej kohësh si një ide e kufizuar ose radikale në Korenë e Jugut. Pandemia e koronavirusit tani mund ta ndryshojë mendimin e publikut për këtë çështje. Lee Gon-hyun është shembull tipik i problemit të madh me ekonominë e Koreës së Jugut, ku thjesht nuk ka punë të mjaftueshme për të rinjt. Gati 30% e të rinjve si Lee janë të papunë ose të punësuar me orar të kufizuar. Ka vende pune vetëm me orar të pjesëshëm në këtë treg pune. Puna ime thjesht nuk më siguronte të ardhurat të mjaftueshme. Pas arritjes së një moshe të caktuar, askush nuk dëshiron të kërkojë ndihmë nga prindrit, thot ai. Lee nuk ishte nevojë ta bënte këtë. Ai është një nga 10 mijëra koreano-jugor që marrin rregullisht pagesat direkte nga qeveria, thjesht sepse ata janë 24 vjeç. Kjo është pjesë e projektit të guximshëm ekonomik të një province pranë Seulit, e cila po shpërndan gjithnjë më shumë para për qytetarët e saj. Përveç ndihmës direkte financiare për 24 vjeçarët, provinca po ofron pagesa direkte edhe për të gjithë të tjerët për shkak të pandemisë. Parat duhet të shpenzohen në bizneset vendase ose ato skadojnë, një politikë që pëlqejnë shumë pronarët e bizneseve. Fondet ka qenë një ndihmë e madhe për tregun ton. Ne tani kemi klient të cilët zakonisht nuk binin kurrë në tregun lokal, thot Lee Chang-wan, kryetari i shoqatës së tregtarëve të Gyeongjit. Projekti drejtohet nga guvernatori i provincës Lee Jae-myung. Ai beson se përfundimisht të gjithë koreano-jugorët duhet të marrin paga direkte universale. Kjo do të ndihmonte konsumin, do të çonte në rritjen e kërkesave për produkte, më shumë punësim dhe më shumë investime. Kjo do të ndodhë në të ardhmen, nuk mund ta shmangim për shkak të revolucionit të katërt industrial, thot Lee Jae-myung, guvernatori i provincës së Gyeongjit. Korea e Jugut, një nga shoqëritë më të përparuara në aspektin teknologjik në botë, është në ballë të këtij revolucioni. Telefonat celular dhe teknologjitë tjera kanë ndryshuar ose madje edhe eliminuar shumë ndërveprime mes njerëzve. Pandemia e ka përshpejtuar këtë prirje duke krijuar një mjedis pa kontakt fizik. Deri më tani, pagesa universale ishte vetëm një teori në librat shkollor, por me ardhin e pandemis, ne kemi parë mjedisin digital dhe eliminimin e kontaktit fizik që solli. Gjithashtu ne kemi parë se si puna fizike nuk nevojitet aqë shumë për të prodhuar gjëra. Unë mendoj se kjo ide po merë një shtytje, thot Lee Jae-myung, guvernatori i provincës Gyeongji. Kjo ide ka marrë aqë shumë vrull sa që guvernatori Lee është njën nga kandidatët kryesor për të bërë president i vendit vitin arshëm. Me gjithatë, ai ka shumë kritik. Ajo që mbështetjesit e pagës universale nuk e kuptojnë është se individet ka nevoj për para dhe shërbime publike dhe shtetit duhet t'i siguroj ato shërbime, por ato shërbime do të shkatarroheshin nëse miratohet pagesa universale, thot profesori i Universitetit Myeongji, Wu Sek-in. Kritikët thonë se pagesa universale është thjesht një ide populiste dhe një mjet për të fituar vota. Ata preferojnë programe më të fokusuara të mirëqenjes sociale për të ndihmuar vetëm ata në nevojë. Por pagesat direkte me para në dorë janë duke u bërë një prirje globale,
Në Shtetet e Bashkuara, disa pagesa universale stimuluese kanë shkuar direkt në llogaritë bankare të banorëve të kualifikuar. So, I think there was already generally a direct Mendoj se ekzistonte një prirje drejt pranimit të pagesave universale në një formë apo në një tjetër, por COVID-19-a mbase e shpejtoi atë, thot Aleandra Grindal, ekonomiste në organizatën kërkimore Ned Davis. Nuk është e qartë nëse kjo prirje do të vazhdojë pas përfundimit të pandemisë së koronavirusit. Pas gati një viti mbyllje për shkak të pandemisë, 8 muzeume të organizatës Smithsonian në Washington dhe përreth ti por i hapen këtë muaj, një lajm i mirëpritur nga vizitorët. Qendra Udvar Hazi e Muzeumit Kombëtar Smithsonian për ajrin dhe hapësirën në Shenthillit të shtetit Virginia ka rihapur dyert për herë të parë që nga mbyllja prej pandemisë vitin e kaluar. Është i pari ndër 8 muzet Smithsonian që rihapen këtë muaj, ndërsa do të ruajnë masat e sigurisë për pandeminë, si për shembull një numër i kufizuar njerëzish që lejohen brenda, mbajtja e maskave dhe distancimi fizik. Qendra Udvar Hazi është më e madhe se qendra e saj si motor, Muzeu Kombëtar për ajrin dhe hapësirën në Shtetitorin Kombëtar në Washington. It has the large artifact. Përmban objektet më të mëdha të cilat nuk i nxinte muzeu tjetër. Është pra më tepër në stilin e hangarit, ku njerëzit mund të shikojnë objektet dhe të përfshihen emocionalisht, thot Zoti Kinney. Për herë të parë ekspozohen dy objekte historike që shënojnë rihapjen e muzeut, si dhe 60 vjetorin e udhëtimit parë amerikan në hapësirë. Një avion luftarak F-18 Hornet, i cili ishte pjesë e skuadronit të famshëm të Marinës Blue Angels, si dhe kapsula që transportoi amerikanin e parë në hapësirë dhe që ndihmoi në fillimin e programit amerikan të hapësirës. The addition of new artifacts. Shtimi i objekteve të reja që shfaqen, si avioni i Blue Angels apo kapsula Freedom 7, na mundson rrëfimin e këtyre historive madhore, thot Zoti Kinney. Janë të ekspozuar gjithashtu avioni Lockheed SR-71 Blackbird, avioni reaktiv më i shpejt në botë. Ania më e vjetër hapësinore Discovery, si dhe Enola Gay, avioni B-29 që hodhi bombën atomike mbi Hiroshima në Japoni gjatë luftës së dytë botërore. Vizitorë nga të gjitha grupmoshat shijojnë objektet e reja dhe të vjetra. Our granddaughter loves it here. Besës tonë i pëlqen këtu, hapësira e madhe, gjithë avionët dhe shumë histori. Ajo është vetëm 3 vjeç e gjysëm dhe që tani na informon se çfarë kanë bërë këta avionë në të kaluarën. Është fantastike, thot vizitori Ruben. In the past and so forth, so it's pretty amazing. We just wanted to get out. Thjesht donim të dilnim pasi kemi qenë të bllokuar nga Covidi. Donim që djem të dilnin të vizitonin muzeun dhe të shikonin avionët e mrekullueshëm, thot vizitorja Katie. We love looking at airplanes. Na pëlqen të shikojmë avionët. Nja dy herë i kemi parë Blue Angels të fluturojnë në qiell dhe është interesante të shikosh këtu historinë e tyre ndër vite. Ndoshta u ngjall interesin të bëhen pilot në të ardhmen, nëse duan, dhe madje edhe astronaut, thot vizitori Kyle. 6 muzeume të tjerë Smithsonian, si dhe kopshti kombëtar zoologjik, do të hapen më vonë këtë muaj. Ndërto janë Muzeu Kombëtar i Historisë dhe Kulturës Afrikano-Amerikane, Galeria Kombëtare e Portreteve, Muzeu Smithsonian i Artit Amerikan, dhe Galeria Renwick, Muzeu Kombëtar i Historisë Amerikane dhe Muzeu Kombëtar i Indianëve të Amerikës. I've always felt that you can tell so much about a nation. Gjithnjë kam besuar se një vend përfaqësohet nga çfarë mban mend, dhe madje më shumë nga çfarë harron. Prandaj dua të sigurohem se Smithsonian ndihmon Amerikën të mbajë mend, jo vetëm atë që dëshiron të kujtojë, por edhe atë çfarë duhet të kujtojë, thot Zoti Punch. Ishin këto materialet e përgatitura për ditaren e sotën. Ditaren mund ta ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si edhe në YouTube dhe Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.